Institucionet shtetërore, organet e shtetit, sektori qeveritar dhe mediat duhet të veprojnë bashkërisht në luftën kundër propagandës së zezë, lajmeve të rreshme dhe dezinformimit të qytetarëve. Këto ishin konkluzat kryesore nga konferenca me titull Zgjedhjet e lira për kundër propagandës së zezë, organizuar nga Qendra për Liri Civil, që u mbajt sot në Shkup. Koordinatori Nacional për Strategjitë e Komunikimit, Marian Zabërçanec, tha se qeveria tenton që lajmet e rreshme dhe dezinformatat t'i luftoj përmes transparencës dhe hapjes e institucioneve qeveritare me opinionin, ndërsa përveç kësaj ka përpiluar edhe strategjinë nacionale në të cilën bëri thirrje që të bashkangjiten dhe të ndihmojnë edhe organizatat qytetare dhe vetë mediat. Ne kemi shoqëri të zgjuar qytetare dhe qytetar të ndërgjithshëm, të cilët dinë të dallojnë gënjeshtrat dhe dezinformatat. Koha digjitale na mundson që opinioni kritik të demonstrojë rezistencë ndaj lajmeve të rrënjshme. Qeveria u rreshtua pas mbrojtjes së të vërtetës dhe opinionit kritik. Dorëzuan propozim plan aksionar për krijimin e strategjisë kombëtare për transparencë, sipas të cilës tani më punojmë ne. Ende ekzistojnë institucione të robruara, siç është Servisi Publik Radiodifuziv, por është çështje kohe kur ato trende do të arrijnë edhe më gjerë dhe më lart në shoqëri. Ministria e Punëve të Brendshme është më senzitive dhe më e thirrur në luftën për parandalimin e sulmeve hibride dhe lajmeve të rrënjshme në prag të procesit zgjedhor, tha zëvendës ministria plotësuese e këtij dikasteri Slavjanka Petrovska. Gjatë konferencës ajo tha se Ministria e Punëve të Brendshme nuk duhet të përqendrohet vetëm në ditën e zgjedhjeve, por duhet të jetë aktive edhe në fushën e preventivës. Të gjithë kemi një fushë veprimi të caktuar, nevojitet një strategji më e gjerë në të cilën të gjithë akterët do të kyçen edhe do të kenë mundësi që bashkë të luftojnë kundër kësaj. Qëllimi i kërcënimeve hibride nuk është në interes të shtetit, andaj vlerësoj se kjo çështje është me interes shtetëror dhe duhet të fitojë një kontekst më të gjerë. MPB është një nga organet më të ndjeshme dhe roli i saj nuk është vetëm të ruajë vend votimet. Ndikimi në punësve policor mund të keq përdoret siç kemi pasur rase në të kaluarën. Duhet të dërgojmë porosi se MPB do t'i ndjekë zgjedhjet me profesionalizëm, edhe kjo do të thotë që praktikat e vjetra të ndërhyrjes së partisë në polici duhet t'i harrojmë. Gjatë kësaj konference u tha se kërcënimet hibride, lajmet e rrënjshme dhe propaganda e zezë përmes mediave online është një fenomen që tangon gjithë globin dhe jo vetëm vendin ton, por në Maqedoninë e Veriut, caki sulmeve të këtilla janë proceset integruese dhe reformuese, ndërsa ato intensifikohen në prag të zgjedhjeve të parakoshme parlamentare.